Orin e bia e zbulon shifrën sa ka qen paga më e ulët që ka marrë. Orin e bia është një nga moderatoret më të dashura për publikun. Ajo është shumë aktive në rrjetet sociale ku publikon foto dhe video të ndryshme nga përditshmëria. Së fundmi ka vendosur të përgjigjet pyetjeve të ndjekësve në Instastory, ku mes shumë gjërash dikush i ka kërkuar të di se sa ka qen rroga e parë e saj. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ajo ka treguar se në moshën 19 vjeçare ka qenë paraforsisht 400.000 lekë të vjetra rroga e saj e parë. Por siç tham dhe ditën e tjeshme kur startoi emisioni i dashurisë, ajo tha se është e dashuruar me punën, por jo me veten dhe me partnerin e saj, pasi siç dim deri më tani Ori nuk ka treguar për sa i përket jetës së saj sentimentale. Por din të themi se ajo është shumë e dashuruar dhe e apasionuar për punën që bën. Thank you.